për ndarësi i natës i picave. Më duhet të urinoj, por mos harro atë që po më thoshe. Duhet ta dëgjoj të gjithën. Patjetër, Mike. Nuk është për të qeshur, Rozi. Rozi, kjo nuk është për të qeshur. Rozi. Rozi, çfarë dreshi? Unë quhem Noa, dhe kjo është historia e natës që ende më ngjallë të rëngjethura. Po shkruaj fitimet e ditës, sepse turni im po mbaron. Duhet të mbyll dyqanin, sepse bosi nuk është këtu. Më në fund. Ndërsa po hiqja për parsen, papritur më ra telefoni. Mos, porosi, tani ura në mend këtyre. Mirë mbrëma, picat. Nuk përgjigjet. Alo? Isha gati duke e mbyllur kur dëgjova një zë të zbet që vinte nga kufja. Alo? Po, zonjë. Mu duk sikur ishte një zonjë mëshuar, sepse zëri i saj po dridhej. Më porositi një picë të madhe. Pa tjetër, zonjë. Mora porosin me mirësjellje, por po zjeja nga inati. Doja të shkoja në shtëpi dhe të shikoja ndeshjen me të dashurën time. Por porositë e orëve të vona të natës, zakonisht kam bakshisht të mirë, dhe unë nuk doja që ta humbisja. I tha shefit se kisha edhe një porosi tjetër, dhe pastaj kontrollova adresën. Ishte 15 km larg. Sa larg! Sa u bë pica, unë isha të shkoja tek adresa. Shpresoja të mbaroja punë shpejt. Po, e dashur, të premtova se do t'jem atje para se të filloj ndeshja. Po, edhe unë të dua. Pafshim. Vazhdo drejt edhe 1500 metra. Pa tjetër. Oh, ç'është kjo? Oh, zot. Fuck, më pushoj zemra. Frikshme. Mora kutin e pizzas dhe zbrita nga makina. Dhe po mendoja, që janë këta njerëz që jetojnë në një vend kaq të frikshëm?
Shtyva portën dhe hapa. Kur arrita te dera, provova të bie ziles, por nuk punonte. Prandaj trokita disa herë tek dera, por nuk dëgjova njeri të afrohej. Bëra disa hapa mbrapa dhe ngrita kokën lart, dhe pash një dritë që u ndez. Përshëndetje. Oh, falë Zotit. Zonj, sollapicën që porositët. Por gruaja nuk u përgjigje dhe as bëri shenjë. Ajo bëri një të qeshur të frikshme që më rëgjethi dhe më ngriti qimet për pjetë. Zonj, për ta bërë gjendjen më të tmerrshme, ajo mbylli perdet, drita u fik dhe unë kuptova se duhet ikja më një herë, por më parë duhet të njoftoja bosin tim. Pa pritur, ndjeva që dikush ishte pranë meje. Pizza? Djali mori pizzën dhe u kthye. Pastaj filloi të este. Më falni. Po pagesën. Nëse do ta marrësh, duhet që të vish brenda. Besoj se jam mirë këtu. Nëse mund të më... Dëgjo, unë... Çfarë? Djali nuk ishte më aty, por dera ishte lënë hapur. Ndoshta kishte hyrë brenda me shpejtësi. Vendosa të qëndroj në strehën e derës. Nuk doja që të lagësha dhe të ngjisja makinën 15 km deri në shtëpi me rroba të lagura. Shiu ishte i rëmbyeshëm. Duke i siguret kishin hapur portat e një dimensioni tjetër. Duhet i iki që këtej. Ndërsa isha gati të trokisja në derë, ajo u hap vetë. E kuptova që e hapi era. Përshëndetje! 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 A është kush aty? Përshëndetje! Përshëndetje! Ka diçka që nuk shkon në këtë vend. Më mirë po iki. Kush e ti? Çfarë ndreqin? Jo! Ndal! Hej, djalosh, ndalo! Vrapova drejt shkallëve duke e ditur që ishte një çmenduri, por nuk dija çfarë të bëja tjetër. Çfarë po ndodh? Pse nuk përgjigjeni kur unë ju flas? E kuptova që djali nuk po shikonte drejt meje, por mbi supet e mia. Ai duke i tmerruar, prandaj vendosa të bëja një hap përpara, por ndalova nga një frymarrje llatashme mbi supet e mia. Ndjeva zemrën që po më rrihte fort. Pash rrotull. Skemi! Zonj, ka një... Ku shkoj ajo? Ajo ishe këtu... Qetëso! Sepse ajo do vetëm të të hajë zemrën. Atë qast, nuk e di se çfarë më shtyu nga brenda. Ndoshta instinkti. Lufto ose ik. Vendosa të kapem të parvazi shkallëve dhe kërcema mbi të. Mund të kem thyer një kock ose dy, por adrenalina më mbante ende gjallë. Mblodha forcat që më kishin mbetur dhe u nisa drejt derës. Nuk e ktheva më kokën pas. Për fat, dera u hap dhe edhe pse ishte rrebeshur vrapova. Arrita te makina, u hodha brenda, kyça derën dhe u përpoqa të ndizja motorin, por nuk ndizej. Atë çast, i pash që afroheshin nga dalë tek makina ime. Zemra po më rrinte fort. Ndizu, treqë, ndizu! Shkela pedalin e gazit dhe nxitova të largohem në rrugë. Ndërsa largohesha, në dritat e makinës pash dy gratë që rinin tek porta. Çuditërisht nuk po lëviznin, por qëndronin aty, madje për çudin time edhe më përshëndetën.
Kur arrita në shtëpi, pata ethe të forta. E dashura ime kishte njoftuar policin për shtëpin. Tani presim se çdo të na thonë. Policia na informoi se ata nuk kishin gjetur asnjë shtëpi në atë zonë. Debatova me ta, por ishte e kotë. Ata thanë vetëm se në atë vend kishte shumë aksidente fatale dhe shumë njerëz ishin zhdukur ndërsa kalonin në atë zonë. Hetimet kanë filluar. Ne ju këshillojmë të qëndroni sa më larg atij vendi, sidomos gjatë natës. Po të zbulojmë diçka, do t'ju njoftoj. Ndërkohë, ju duhet të shlodheni. Policia u largua. Ata nuk më besuan, por unë e di shumë mirë se çfarë pash në atë vend. E dashur, të lutem më fal, por mua më duhet të fletani.